Pas disa ndërhyrje, zona Shqirok-Zogaj furnizohet në mënyrë të rregullt me energji elektrike. Koordinatori njësisë numër 3 Gjon Balaj thotë se vështirësia më e madhe ishte tek qarkullimi në rrugë, por tashmë çdo gjë është nën kontroll. Momentalisht zona e Shkodrës nuk ka asnjë problem. Të gjitha zonat furnizohen me energji elektrike. Pati probleme, sidomos dy ditë rreshtjeve të borës. Sidomos në zonën e Shqirok-Zogaj, pjesa e linjave të vjetër që është këtu Volçë. Por sa një punë shumë të madhe që bën ekipet e gatishmërisë dhe teknikës, u arrit që edhe këto zona të marrin energji. Në Tarabosh është vënë në funksion edhe linja e transmetuesve. Është vendosur në punë edhe linja e transmetuese, pasi ishin rrezuar disa 5 shtylla tensionit mesëm, edhe kjo linjë u vendos në punë. Zona e shërbimit numër 3, që përfshin gjysmën e Shkodrës në stacionin Shkodra 2, në stacionin e Zusit, gjithashtu furnizon me energji elektrike pjesën e Bërdicës edhe Darraxhatit. Asnjëra nga këto zona nuk ka mungesë energji elektrike. Të gjitha janë me energji elektrike. OSHE i bën mendje se është rikthyer energjia elektrike edhe në zonat e izoluara nga dëbora si Shal, Shosh dhe Pult, po ashtu edhe në zonën turistike të Thethit.